Loredana Brati, një nga personazhet më të komentuara të Big Brother VIP Albania, ka tërhequr vëmendjen edhe pas daljes nga shtëpia. E ftuar në emisionin e diell së bashku me Danjën dhe disa ishbanorë të tjerë, Lori shkaktoi një moment epik që po bën xhiro në TikTok. Teksa Danja po shpjegonte një situatë, Loredana nuk i përmbajti nervat dhe reagoi në mënyrën e saj karakteristike, që u kthye menjëherë në një tjetër perl nga ajo. Në një video që përqarkullon në TikTok, Lori dëgjohet duke thënë: "O Danja, mos ja fut kot, më ngritë nervat." Teksa Danja nis të qesh, Lori vazhdon: "Jo, sinqerisht e kam." Danja replikon: "Filloi kjo, ndërsa Lori nuk ndalet. Jo sepse më ka lodhur me këtë muhabet dhe pavarësisht se bën kështu si ëngjëll, po them boll me këto." Kjo deklaratë shkaktoi të qeshura në studio, por Lori kishte më shumë për të thënë: "Ti na mblidhje te krevati dhe në Prime na bëje fjalitë e bukura, të lezetshme për publikun, për të marrë duar trokitje. Mos e kruaj Danja, mos e kruaj."